Nderuar shikues të Star Plus, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në emisionin tonë të përjavshëm të nejtë. Pa dyshim që kjo emision, ashtu si që ka zënë hapësirë edhe këto ditë në median tonë, I kushtohet një ngjarje shumë të rëndësishme për kulturën e qytetit, bëhet fjalë për 70 vjetorin e teatrit me gjenit, 70 vjetorin e trupës profesioniste, që u shoqërua edhe me dhënien e titullit nderi I kombit. Unë kam kënaqësinë dhe nderin të kem sonte në studio për të kujtuar mjaft prej çasteve të kësaj historie të gjatë artistike, pikërisht drejtoreshën e teatrit Migjeni, zonjën Rita Gjeka. Zonja Gjeka, ju kemi ftuar sonte, jo vetëm si e zonja shtëpis, po përdori një term që ju e keni përdorur këtë ditë, por edhe për karrierën tuaj të gjatë me role të shumta në skenën e teatrit Migjeni. Faleminderit që erdhën të nejtë. Mirësi Gjeta, faleminderit. Po ashtu kam dhënë të kem në studio studiusin dhe autorin Gjahit Bushati. Profesor Gjahiti, mirëmbrëma dhe mirëseardhëm të nejtë, sidomos përsa e takon librit tuaj më të fundit, që I kushtohet pikërisht ti 70 vjetori, dhe që ju e keni quajtur me drejt edhe kujtesa një qyteti. Të falenderoj për ftesën edhe me shumë kënaqësi kam ardhur. Po ashtu, Zoti na strit fani si pjesë e teatrit Migjeni, por sidomos për atë çfarë gjatë kësaj periudhe me publikimin e afisheve, të fotove nga skena me aktorë të ndryshëm ndër vite, na keni mirësjell ndër çastet më të bukura dhe emocionuese të historisë të këtyre 70 viteve. Zoti fani më mbrëmë dhe mirë se erdhët në tonight. Mirëmbrëma dhe mirë se vjen. Zonja Rita, duke qenë se siç e thash, po përdori sërish një shprehje tuaj që më ka bërë diku atë qesh sot duke ju dëgjuar në një prej televizioneve kombëtare. Thatë që anvisat e shtëpisë gjithmonë kur kanë pas dasëm, kanë thënë kur po vjen e hëna. Kur po dalë. Sot është e martë, pra kanë kaluar, ka kaluar ajo angazhimi dhe përgjegjësia e madhe që keni pasur në zhvillimin e kësaj ceremonie. Po thotë se un kam filluar punën tjetër të hënën me Stefan Çapalikun. Po shfaqje tjetër të hënën, ka filluar dje. Kështu që mu e hënë jam, ka iki fije kështu. Prej diles në hënë për e herë, pa pushim. Me gjithatë ka qenë një punë shumë e gjatë, sepse jo vetëm një ceremoni që ka kulmuar, dhe thëja, edhe me dhenjën e titullit, por ka qenë një ceremoni që ka pasur disa pika kulmore. E po, të them drejten, tashti e kuptoj se çka ka ndodhur. E kuptoj, masi e shef, kam kthy shiritin dhe kam pa me sy të mendjes çka ka ndodhur atë ditë në teatr. Unë ma të bukur teatri nuk e kam pa kurrë. Me spektator ma të rëndësishëm, ose ma, nuk ka se ka spektator pa rëndësishëm, po spektator, një spektator që I na shifte në dritë synit se çka I na ty ba. Dhe mrekullia për mua janë njerëzit që vinë, ata njerëz që vinë ma që anje, qyshnade, Në 11, na kena pas promovimin e librit që Gjahidi ka bate 32 vjet punë për me e ba. Imaginoni që farë perre të ashtaja, unë e di qka është. E, kanë me mësu shpejt edhe të tjertë, aty në që ne ja kena dhuru librin, se një librin e kena botu për me e dhuru. Sepse në fund fundit, në biseda që I bame me Gjahidin, thote, ja po, farë qmimi t'i vem, a I librë nuk mund t'kenë që. A I librë vërtet nuk ka qmimi. Janë 39 vetë të cilve Gjahit Bushati si sot, si masi 100 vjetëve, I ka dhanë jetë. Dhe unë jam mirë njohës deri në fund për këtë super punë që ai ka ba. Ja ka shku një ajo regjysë a dy gati, aja, sepse gjithë se cili prej nesh kishtë dhe nevojën me folë gjithë se cili prej nesh. Ishte ai kontakt I parë me fillimin e festës, po thona, dhe këta legjendat tona të jashtëzakonshme që janë Roza Xhuxha, Tinka, Roza Anagnosti, Tinka Kurti, ose edhe tjerë të ardhur, domethënë gjithë aktorët, gjithë aktorë. Emir Bala ka ardhur mas ditë surprizë. Emeri s'ka kanë para ditë, as ne kam ndaj më shehur thafër, më jo bë surprizë. Kur mendoj, domethënë sy të tyne që e kishin mush jetën e vet me këtë ardhje, Mirjami, Marie Qyrsaqi, Miriam Bruçeti, kanë ardhë vetëm për eventin. Edhe unë në isha pak si përgjegjëse, faktikisht për ta. Me gjitha të atë knaqësit që ata morën, sidomos Miriami e tila është pjesë e librit, mendoj që aja e ka zakonë e thotë gjithmonë, unë jetoj 6 muaj me një ardhje në Shqipni, se nuk jeton në Shqipni, jeton në Francë. Knaqësin që mu mu dukte se jenë aty I dhanë atyne, mu më mjafton. Me thamë drejten, është një shpërblim jashtë zakonisht I madhë. Knaqësia që ata kanë marrë. E kjo falë punë të Gjahidit, kjo po flasim për paraditen. Me gjithatë, me pas
Mazditja, mazditja më nëjë kishte atë magjinë e vetë, sepse në fundë fundit ju latrajta një spektakli, themi, sepse qysh në hyrje, dhe më thënë qysh në rënë 5 e gjysë, banda e qytetit, e veshën në uniformë, ka kenë në derë të teatrit, në borë, se falim në rëzotit e kena rëgo gjatë madhë, me marshe triumfale, sepse në fundë fundit ishe një triumf, ne i tashma e morën vërë se kena me e marat titullë, Sa shë themi, ja u përhap edhe pse me shumë vërnej se kena marrë vesh, sepse dhe i minut fundit nuk dishim të mënë, se në fund fundit janë mardhani institucionale dhe duhet me dhanë një aprovim tjetëri për me e shpalë, po themi. Dhe banda e qytetit është ka mrekulline vetë, nuk e di, edhe aja është magji. Rastisi edhe me kenë kjo periull që është gogja e rësin në atë orë dhe hyrja e njerëzve në teatër, të ftumve në teatër, të cilët ishin të ndam me shumë kujdes, me shumë shtirësi, ma mirë me thonë, se po shikeja stritin, se kena dhe hatërin, me të gjadas, dhe në kështë me ka vru, po në malë, se kena problem. Aja hymja triumfale e njerëzve, njëshin qytetarë, njëshin shikë, Unë kam pa gratë bukra, kam pa djemë të bukur, varzat bukra, burrat bukur, të veshën, dhe më thanë, aty e njën e kuptën, se me kenë Shkodrar është prap titull. Për muma është dukë shumë rëndësishme kjo hymje, deri sa u sistemu me me vene, se na doli frimë aty u sistemu me vene, se nuk ka kene mujtur me u sistemu gjithë se cili me venin e vetë, me biletin e vetë, sepse ne du të me pas konfirmim për gjithve. Atë nuk e kena atë mundësi me marë konfirmimin, për shumë me Ymerin, unë tala, por Ymerit që vjen pa pritë e pa kujtu, ne nuk ishim vendin e Ymerit, nuk e kishim përcaktu vendin e Ymerit. Atëherë u desh me ba një lëvizje aty, për 10 minuta duhet me lëvizë, në është ta lëvizin 30 vetë tjerë për me udhëzan një vend, sepse ne ashtu i kishim sistemu me gjanat. E si, po përmeni Ymerin se kam mundësi me përmeni, sepse mu ma ka këna që zemrën, sa nuk di me spjegu emocionin që kam pas, më kapi takikardi, thash po mbjeni sen, se mu duk shumë e rëndësishme ardhja Ymerit. A është e rëndësishme, po në atë moment mu ma është duk gjaja ma rëndësishme që mu të bate, që mu të nëllëte. Në mëndër është duke me prezentimin e aktorve që jetojmë, ne, që s'kena dekala, si me thanë, duke fillu nga ma e reja që është Kristi Leshi, deri të diva e divave që është Mretnesha jonë, Tinka Kurti, gjithë e cili për e nesh, edhe ne u nevojnë me thanë qka është dhe pse është aty, dhe me ftu mikun tjetër. Këte skalet, po thona, e kishim përgatit për para, sepse gjithë me një regull nërthojza, moshen, thjesht datën e linjes, në përbjet datës e linjes, prej ma trilt dheri të ma i vjetri. Fatlom, sigurisht, sepse rastis që bo vjetra dhe kanë ti ka kurti, gjithashtu edhe ma e mira, jo vete ma e vjetra. Kështu që mori formën në një spektakli që gjithse cili prej nesh dha diçka nga vetja. Kjo stafet po e quaj vetë, pikrish stafet, një stafet. Do të thoja, ndër ato me prekse, dhe ajo që farë është parë shumë prej ftuarve, Ma djelë, ato që kanë interpretuar janë përlotur vazhdimisht duke një edhe njëherë peshin e asaj skene. Po, ne kishim vendosë në një vë fitore, dhe më thanë, dhe njëna pjesë ishte me tri, njëna pjesë ishte me ma pak tri, si puna jonë. Ma rëndësishmja gjama është duke kja. Me pa ata vajzat treja, ata djemë tri, që sot duhet me thanë, unë vetëm i tërë nuk jam modeste. Unë jam njëri ma i lumëtën që kam arrit me kriju një trup të rejnë teatrin Migjeni. Sepse kam thanë dhe televizion tjetër nuk e di, po ka pa mrit koha që me kenë unë ma e reja. 4 vjetë ma parë kam kenë unë ma e reja në teatr, e turpshme. Kurse sot glënë, kishin me thanë tosë këta i vend. Kja për mu ishte e bukra. Edhe kryevej pra ishte se deri të gjysa, pra deri dikute unë të monda, nuk harru me kur zha. Sa fillu në pensionistat, fillu në me harru se kanë me prezentu një këtë tjetër. Dhe këthej ishi në uri, këthej, po shumë e bukur kja, ishte shumë e bukur, sepse ishte gati si e qëllimishme, duke i para spektatorit, sikur ishte e pregatitur për me kënë kështo, dhe kryoj hilaritet në salë. Më në jardhi moment i qmimeve, i titujve, se në jenë atë mësumë me qmime, që që e parë. Ndë doja të diskutojnë pak më, ose të tjeri këtheshin pak më voni, sepse më të i përinë pa. Ndë doja të vijuja bisedin me profesor Gjahidin
pikërisht me librin tuaj që I ka dhënë, mund themi, edhe fillimin e ceremonisë. Në fakt është një libër që keni fiksu art, jo vetëm thjesht do të thoja historinë e teatrit, por keni fiksu në art pjesë më të bukura të kësaj historie. Noshta fillimi I 70 vjetorit që ishte me veprën time, unë isha njeriu më I lumtur I botës. Do të thush pse? Sepse edhe një herë u ringjall libri në këtë atmosferë të përgëzueshme të 70 vjetorit. Pra mori jetë. Sikur dolën këto personazhe nga libri, edhe sikur flisin, edhe vazhdonin me folën e mirë, me folën edhe në skenë, edhe me folën edhe me spektatorin, me atë spektator që për shumë e shumë vite me radhë Duar Turkiti. Dhe ato me idealitetin dhe talentin e tyre, dhanë mira, mira personazhe që kanë mbetë skalitun në eposin të atërorë që kam qujtun. Erzen, librim, para se të thëm një atë dytëri gjera, unë duhet të falneroj dë njërës me stjerve. Duhet të falneroj rritën e cila që në rukëtimin tim për të botuar I ka thënë po librit tim. Dhe kryetarën e bashkisë, zonën Voltan Ademi, që edhe ajo I ka thënë po. Sepse farë mirë mund të mjetëte edhe në Sirtar. Si që kam dhe shumë... Unë kam nevojë me nërprej. Jena, si Zoja Voltan, si unë, jena na që duhet me të thanë faliminerës ty për atë super punë që ki ba. Mu më vjenë në ramë, ta në herë që më su faliminerës. Sinqerisht e thamë ketë, jena live në televizor, ta kam thanë dhe herë të tjera, jena direkt të tjera e tjera, nuk më prish punë hiqë, por na, duhet me të thonë ty faliminerës, unë e para. Jo faliminerës, po faliminerës me garma shumë të mëdhaja. Unë ju falineroj shumë. Ti na falinero, veç se për në herë të adina na ty e jetë ne. Dhe pat një histori shumë të vogël. Në vitin 1988, fillova punën në Radio Shkodra, atjerë ishte shpia Lumanëve. Dhe qëtit ishtë zyrire, kishe për balë teatrit. Dhe them, si kur bë një libe për teatrit. Me magnetofon në dorë, unë kam registruar, pra kam intervistuar një herë, dy herë, dhjetë herë, 50 herë personajet, aktort. Dhe pastaj gjithë ato mija shirita, unë I kam zbartë. Kjo është metodika e librit tim që fletë mi dëshmin e aktorit për njëri tjetërin. Personi që unë du me e falnerun mes të tjerve, që sot nuk jeton ma, po besoj që është duke me dëgjuar, është Beb Shiroka. Mund ta kem intervistuar rreth 20 herë, 50 herë, dhe asnjë herë ky person nuk më është mërzitur. Sikur sot e kam bashkëfulltar dhe bashkë shoqërues I librit tim. Nuk them ajo botë e bukur aktoresh, që mund shfaqet edhe në këtë 70 vjetor. Por do them disa elemente të këtyre aktorëve të përbashkëten. Ishin shumë njerëzor. Me hijeshi qytetarie shkodrane. Shumë modest, por si që qëjë une, derë në madhështi të talentuar. Ju, profesor Gjahiri, keni vend titullin e keni bashkë një gjitur, Kujtesa e një qyteti. Po, Kujtesa e një qytetit, teatri, në mes të tjerave, është kujtes e qytetit. Një qytet pa kujtes, do thot vdekje. Një teatr pa kujtes, do thot vdekje. Në vetë vete, në vetë vete, teatri ishte nërë. Pasaj u realizu si titull, por teatri në vetë vete ka qenë vërtet nërë I komit. Se do kesh parasysh që diçka, që me natën e këshnelave, sepse parathania, si që quj unë, të teatit para profesionist, për sëri, ato njerëz janë vazhdimësi e këti teatri. Pra, atëherë kur në gjithë Shqiprin, kishtë të këtuk Shkoda lulëzonte, pikisht, qoftë me natën e këshnelave, qoftë edhe me veprën e Pashko Babit. Pra janë dy elemente, janë dy monumente që kanë piknisin e teatrit shqiptar. Dhe pasaj erdhë 29-a që
bën teatri profesionist. Por do të them këtë. Dhe këtë e kam bindje sepse nga gjithë komunikimet që un kam pas me aktorët. Kam kanë njerëz më të shtor. Dhe në panteonin e teatrit shqiptar, ata kanë skalit personazhe që kërkojnë një studim me vete. Dhe në këtë plejad, Shkodra, aktor Shkodran, kanë kënë te për të talentuar. I kanë dhënë artit shumë sakrifica. Dhe elementi njërzor krasë talentit shëndërisin. Dhe unë s'kam bërë asgjë tjetër, besim nga kjo madhështi e teatrit Shkodran, unë kam marrë një pjesë dhe i kam realizu pikrisht në faqet e librit tim. Shpresoj, që të kemë realizu, e kam pasë anër, që nëj, me shumë dështi, nëj qytetit tim dhe nëj teatrit tim, teatrit që e dashuroj edhe sot e kësaj dite. E kam pasë anër qysh fmi, jo për të bërë aktor, se s'kam pasë talent, por e kam dashuruar teatrin. Dhe e njekë. Kurse mund në rolin e ledzusit, mbedit të ju falenderoj, sidomos edhe për stilin shumë të qartë dhe rrjallshëm, e sidomos për letrarësinë me cilin përshkruan pjesën më të madhe të atyre figurave. Realisht, po. Do të nalim pak ta sa për sqarim, në këtë libër, si më thonë, struktura libër është në formën e mozaikut. Po. Dhe janë gërshetu tre elementa. Elementi shkrimtarit, elementi studiusit dhe elementi gazetarit. Pra, tre elementa kanë nërtu këte. Por ama, prapë them, dëshmija e aktorit metet në themel të librit tem. Për cilët, unë, jo vetëm këta, po edhe të personajët e tjerë në përmjet skedave të atërore që unë e falneroj, Astritin e papërtushëm, që nështë edhe e kam mërzit shumë herë, duke i kërkuar këto gjëra, ku mërzitet këtë? Janë, ku se mërzitet? Do të thosha dhe personajët e tjerë, dhe në librin tim, jo vetëm teksti, por edhe fotografia fletë. Dhe ne, si që kemi gjukuar edhe Mastritin, jene mundu me kënë sa ma gjithë përfshirëse. Edhe menojmë që der një mast konsiderushme, duke pranu edhe nëj odonetik, ne themi që jemi afruar madhështisë e teatrit të qytetit tim, cilin e du fort. Astrit, një prej gjërave që më ka bërë me tepër përshtypje, jo vetëm mua, por edhe shumë tjerëve, është pikrisht kjo periudhë ka qenë shumë e pasur, sidomos në rrjetet sociale, qoftë profilin tuaj, por edhe të teatrit, me fotografi, me pjesë nga skenat, afishet, atyre çfarë janë zhvilluar. Shumë kujt i ka ngjarë me një situatë, po them paralele, ku Fototeka Marubi bëri digitalizimin dhe filluan njerëzit ku do të kërkojnë parët e tyre. Pak a shumë ashtu kemi bërë edhe me fotografitë që ju keni duke kujtuar sa, pra, cila është skena ose teatri me kuptimin pjesa më e vjetër që mund të kemi parë, edhe aktorët që njohim, sepse një lloj mënyre nuk kanë qenë vetëm thjesht teatrit, por kanë qenë edhe pasuria jone. Festa e 70 vjetorit të teatrit nuk ka qenë vetëm 3 nanori. Festa e 70 vjetorit të teatrit ka filluar që në fillim vitit të këtij viti. Është konceptu e tillë që atmosfera të transmitohet spektatorit dhe qytetarit, jo vetëm Shkodran. Kjo atmosferë është pasuru me fal arkivës, dhe cila kjo arkiv qoftë edhe atë që kena pasuru si teatr, qoftë edhe libri i profesor Gjajitit në disa aspekte, sepse autorsia është e tia dhe intervistet janë të tia, po qoftë edhe fotografit, janë falë punës një njeriut që ishte një nërë të aktor të parë të teatrit Migjeni, Paulin Lacaj, i cili është unik në Shqipëri, në mënyrën se si e ka nërtu e arkivën, dhe falë ati dhe falë skedimit që kam arrit të bëj për gjatë kësaj periudhe, janë sistemu, një gjithë memoria është sistemu, dhe sot teatri Migjeni thot me plot gojë ja historia jonë. Dhe
në mënyrë periodike un jam mundu për me publiku shfaqjet të cilët kanë qenë si më të mirat, më të bujshmet, më të hershmet, më të mjekura, më të mjekura, por edhe ato më të vjetrat, të cilët I kanë arritur ngjallë, I kanë arritur sjellë edhe një herë shpirtin e atyre aktorëve, të cilët gjenden edhe tek libri I profesor Gjaidit, që të vinë në një mënyrë apo një mënyrë tjetër në atë skenën që kanë dhënë më shumë se sa mund të imagjinohet. Unë për ditë jetoj me historinë e 70 viteve të teatrit me gjeni, është sinqerisht jetoj. Jetoj sepse shof dokumenta, shof fotografi, shof elementet e regjizurës, skicat e aktorëve, të skenografëve, të muzikantëve, është nërë të prekesh me dorë një partitur të Pjetër Gocit Mollë Gjigjanët aty dhe është originale. Dhe e gjithë kjo histori, kjo bashketese e jemi, jo vetëm që do të shpërndante, dhe do të vazhdoj të shpërndahet dhe të publikohet, po jo vetëm për teatrit, sepse duke qenë në 70 vjetorin e trupës teatrit, në vidi tjetër do të vazhdojmë të altarbojmë edhe eskaradën, edhe teatrin e kuku, edhe lecirë, kërë pjesë, edhe orkestrën, edhe gjitha këta, të cilët bëjnë pjesë e historisë e vërtetësit. Sot ishën, këtë ishën në historinë e teatrit. Dhe të thëmë të drejten, dherë në ditën e sot, janë rrëth 90 aktorë profesionistë, janë 22 regjizorë që I kanë punu për 70 vite në teatrit në gjeni. Janë me qindra aktorë amatorë, të cilët mund të evidentohet në disa, apo janë me qindra që janë, sepse ka pas shfaqe që ka pas edhe 100 pjesëmarrës. Shihen aty pjesëmarrë shumë masive, skenat cilat është shumë e vështirë të realizohet. Ka pas shfaqe, pra ne është memoria shumë rëndësishme, sepse ka pas shfaqe në fillimet e vetëve në viteve të 50 dhe viteve 60. Dhe të përmendi që në një shfaqe ishte regjizor, shamu, Letë Shlaku, dhe muzika ishte, ose e sa të këtërova, regjizora apo Letë Shlaku, muzika ishte Tish Daia, Tonira Rapi, po thapun Pjetër Gocit, po tjetër, të cilët janë sit në formulimin muzikor më I malli prekja kova. Po të sjalli vetëm një element të kësaj që faqe, dhe duhet kuptojnë, kjo është memoria, dhe po se kjo memoria e këti qytetit dhe e këti institucionit, dhe kja është bërë në vazhdim që në njanar të këti viti dheri në prak të 70 vjetorit, dhe është bërë dhe interesi e kam njerë interesin, dhe interesi ka marë për masat jo vetëm qytetit Shkodrës, po ka marë për masa edhe kombëtare. Duke thënë një atë natë, në natën e 70 vjetorit, një regjizor që ka arë kote fundit në Shkodër, shumë I mirë, një nga mëtë në gjuhërit në kohët e sotme, a I tha, erda me bu një qfaqe se poshtë një trup solide, të re, energjike. Kur poshtë dokumentarit, thash, sa letë pas kam marrë me bu një qfaqe në të atër, mi gjeni, kur pas kanë vu gjithë të kolos, regjizor dhe aktor. Fatosi o kushtë njëmi pas kanë fatosi. A këta pas dë, që ka të një dhe që tjetë e vëne. Kjo është memoria, kjo është historia, kjo është e vërteta, si që ta dhe profesori, më hanë nuk kena 70 vite të atër, që kodër kena 140 vite të atër. 70 vite gjithë njëtë teksore, të atër profesionist, si që është teksu, kena 100 vjetorin e dalis parë të femrës në femrës shqiptare duke interpretu, kjo është Shkodra. Kjo është aja që përmull me atë promovimin e librit me që edhe teatri ka quhe teatri mi gjeni, kjo është dashnore e shekujve. Në fakt, ajo që përmanta edhe po thuj se 100 vjetorin e një aktore e femrë, ka që një prej pjesëve më prejkës ajo që farë Zonja Rita ka lexuar në fillim. Jeta e Leze Rukës. Është një tregim, janë fragmente prej një tregimi që ka shkru Primo Shlaku. Dhe me thanë drejten, unë e mora atë inisiativ me e lexu,
Mandej, masi që binda vedin se kam me ledhu, pata shumë frikë. Thash punë, sa shpejt flasë mërzë, si së numruve herë dhe në letë. Se shumë e ranë. Po, në fakt... Unë deshta me bëj një homaj tana grave, tana vajzave, cilat bahen aktore, edhe edhe sot paragjikohen. Ta thëmë me bindje këtë, nuk së nëna jeme para, ka thënë të po mejtë pa martu për shemë, se po shkanë aktore. Baba thotë të ti, që e ti full marina. Nëna jeme, po thëmë, nuk ka ku gjanë, edhe sot paragjikohen gratë aktore, sepse në fundit ne na flenë diku këto mrena e vjetra. Patriarkalizmi vazhdo në tjetë sisë. Po e thona. Unë ima nevojën të... Nështë nga që isha në këtë pozicion, me prepotencën teme, unë nuk e di. Aja është një gjash shumë e bukur, faktikisht, por unë ima nevojën me i dalë pak sa për zëtë, me i thanë të tjerve se për me ba aktore, nuk ashtë të thjeshtë, jo vetëm si profesion. Se në fundit me ba aktore nuk ka profesion a thirje. Ashtë, oj, të ka thirë zoti për atë punë, o nuk të ka thirë, nuk s'ka, nuk e rrugë të mesme. Sepse s'ma mërë mëndja se bëhat kush aktor sot, pa dëshiren, asë nuk mëndohet, se filmi ashtë si fabrika, të tërgja. Asë mëndohet se, asë nuk të sigurën buke në gojës 100%, asë nuk ashtë në i vend punët i hatashem. Pra në është firje, ashtë se ti dënë me bëhatë, nuk të intereson një gjatë tjetër, dënë vetëm me bëha këtë loj profesionit, po them. Dhe për gratë ashtë gjithmonë e ma vështirë, sepse për gratë dhe për burrat, se nuk ashtë të thjesht për burrat, është një ajta gjanë, sepse në kjo se të nëllë një gjaj keqe ty dhe ty je detyruar me dalë në skenë, një nëllë si një burri, si një gruet njësoj, nuk diskutohet. Në eksperienca tona, në kena... Në pozicionin e gjykimit qëqërisë për... Gjithmonë ashtë para gjykuar femna dhe unë mendova që ishte rasti, që ti tregoj të tjerve, spektatorve, jo sa ta nuk e dinë, se ta në dinë, se na bisej ta bëjmë për ditë, ti thëmë atyre që për ne ashtë sakrificë, për ashtë që thashtu edhe malështi. Me ba aktore, ashtë sakrificë e dimë, ka kemë gjithmonë, sepse Lejzë Rukja ka përfunu vdekme, kurse sot nuk jena në ta shkallas, nuk diskutohet, për ashtë prapë sakrificë, sepse jena na që bahen anana, jena na që kena shpinë për mikry, jena na që në fundit duhet me dalë me ba me qeshe, në nështë aty të vjen me kjaja ashtë. Nuk ashtë e thjeshtë. Në fundit, historia vjen edhe formohet pikrisht prej... Aty fillon. Aty fillon. Imagina që farë gudzimit ashtë dashtë për me mëritë në ditë tona. Duke... Përfitu edhe prej nga që ju kam tëftuar, jemi për 7 vjetorin edhe, falenderoj edhe shikuesit për mesajët, shumica janë mesajët që ju urojnë pa dyshim për ceremonin që i ka shkuar për 7 dhe ka pas mjaft kjeshi për këtë 7 vjetor, por ka prej atyre që pyesin lidhje me atë që pjesin që ndërprejnë partë, tek titulli. Nëse titulli është dhenë për 7 vjetorin, pra se kemi një histori shumë gjatë, apo se e meriton teatri mi gjeni, pikrisht një titull t'il tjetë ndër i kombit. Atëherë, titulli ndër i kombit teatrit mi gjeni, unë mënoj se i ishte dashtë dhanë me kohë. Madhëria ti rastit, thotë të ndalë të një liber i ti, e soli që ti ishte për 70 vjetorin. Dhe ne nuk kuptojmë një gjatë, sepse unë kam godja debate, koncepti teatër është i ndryshëm prej godinës. Nuk e është dhanë titulli në i kombit mureve. Se është, janë t'ju bada lojna fjallë, se kena dhe rjetët socialet, e se së potrime dhe pa i lezu. Po këtë janë lojna t'marra, po që të me thanë? Teatëri është institucion konceptual, nuk s'ka lidhën, unë teatër baje dhe i tu. Teatëri bëhet ku do. Aja është godina e jonë që ne bëjmë qfaqjet në teatër. Si taj teatër, si kur dalin turne, si kur kena ne qfaqjen rrugë, një qfaqje matë vogël, në hall, gjitha ne. Duket si kur jashtë dhanë godinës. Jo mërë jo, teatëri jashtë 140 vjeç, jashtë dhanë për 70 vjetorin e ti si profesionist. Ose si me e spiku, mo si rrogë marrës. Shteti i ka lidhë rrogë aktorëve, ashtë në rgjegjësu, a i shtetë se ka dosh me e përdorë për veti, jo nga të shurja e madhe për artin, i ka lidhë rrogën aktorëve 70 vjetë pa parë. Për teatrin në Shkodër ka 140, e tha profja 5 minuta për para. 140 vjetë ka në Shqipni, por ka fillu në Shkodër. Dë më thanë, ka linë në Athin, e dim, edhe ketë teatri. Por në Shqipni ka 140 vjetë që i përdoret.
Shteti i ka lidh rrugë 70 vjet më përpara. Këti teatri e meriton teatri Migjeni, se na Migjeni e kena teatrin. Normal, mund të ishte dhënë vjet par vjet për 60 vjetorin e estradës që kena pas një vit përpara se ne i bajmë festat. Nuk e ham hakun kërkuj. Nuk diskutohet kjo, sepse kanë mund ata mund këta. S'do të thonë asgjë. Por nuk ja dhan godinës. Jeshtan. S'na çuditen. Ja është dhënë teatrit, ja është dhënë trupës, ja është dhënë 90 vetëve, se nuk kënë këme gabu. Se janë 90 vetë që kanë punu që është ditën e parë, me aktorët e parë, se po më rëshet, unë s'ha me emna, se kam frikë, se arroj. Në thanë, që është prej aktorëve të parë, deri të Krisi Leshi që jashtë e fundit, të tanëve ja është dhënë këtë titull. Teatrit si koncept, jo teatrit si godinë, se nalonë. Në 120 punëtorëve në 70 vite, të cilët kanë kontribu punëtorëve po e quaj, janë specialistëve të teknikës. Jo, jo, kjo nuk vetë dëshim, du me thonë teatrit si koncept, teatrit si... Dojë t'i kushtoj vëmendje pak më vonë, sepse do t'i po dëshim teatri... Teatri është prej goshtës, prej gjithë shkafës, aja është nuk e prej eroje, se prej mejet, prej tejet, prej të tanëve, prej tanë atyre që kanë punu, për 70 vite, për 140 vite që kanë frymzu këtë njësi teatrore, gjanëm se jëmë këtë linin gjanët, jëmë këtë ka linë Shkodër, jëmë këtë Shkodër është furnitore e gjithmonëshme e gjithë teatrove tjera, e gjithë teatrit komtarë, gjithmonë Shkodra e ka majtë. I të është të karaj fije muhi, se e ka frika ata, është normale edhe kja, dhime në bile. Nuk më vjenë zërë me e thanë. Menoj që... E tha dhe Rita, po unë të me vazhdu paksa edhe në planin e një rrugëtimit. Atëherë kur në Shqipëri asë nuk mund diskutohet dot për shoqëri teatrore, apo që ishin jo profesioniste, në Shkodër ka fërmu edhe nga një plot dhe plot. E para. Edhe këto janë pjesë e këti nerit të kombit të teatrit. Së është një Bogdani, Rëva Fati, janë shumë. Është një rrugëtim shumë fisnik. Por nga anë tjetër, baza kryesore e teatrit Migjeni kanë ardhë nga shoqëria Bogdani dhe Vllaznia. Dhe e dyta, ka pasur momente që aktorët e teatrit Migjeni apo shkodranit aktor kanë furnizuar dhe kanë qenë themelor në teatrin kombëtar. Pra, kemi të bëjmë me një hapësirë dhe me një sipërfaqe të madhe aktoriale. Pra, është një tokë talentesh që sfushon së dalë. Për këtë arsye, si thotë dhe Rita, teatri duhet ta kishte marrë dhe ma për para. Në vetvete, unë them që e ka pas në palcë. Tani ka marrë si element realizus, do të thoshim. Që i thorë më robe, shku dhe në fotë më robe, s'ka. Që në vitin 1880, dhe në vitin 1945, pra edhe gjatë luftët, në Shkodër ka pas 25 trupa teatrore. Gjatë kësaj periudhe, pra 1880-1945, kanë pas 25 trupa. Në vitet 20-30, në Shkodër ka pas 7 sala. Dhe sala më avogli va kanë me 250 vanë. Salat që janë bo aktivitetet të nëshme, kulturore, artistike dhe teatër. Pra nej... Pra nej, kjo është arsye që në fundit... Titulli është edhe për ato, e tha profesori për para. Titulli është për ta në ato, për 140 vjetë. Për teatrin si koncept, jo teatrin si godinë, teatrin bëhet kudo. A që më tepër, se në kjo është la diferenca e teatrit Shkodrës, që nuk mund të krasohet si një teatrë realitë. Ashtë absolut të dishtë, sigurisht. Dhe ka një diçka shumë të rëndësishme. Me teatrin janë marë intelektualet më të shquar Shkodran. Që nga ja loja gazit, farsat e para, dhe e të pjesët me shumë akte, me përkëthimet që kanë marrë autoritete, është marrë fishta. Ka ba kon lidromeno skenografi? Dhe, si shta Astridi, ka pas plët sala. Dhe, ka një shumë lojshmëri zhanërësh që kanë militu. Të gjitha këto në emët asa që quhet teatër.
dhe e kanë zbukuru jetën e qytetit. Dhe në momentet caktuara, në elementet patriotike ku kanë kënë festat kombëtare, janë shqiu shumë. Dhe ka një domethënie të madhe të asaj që quhet atë dashuri. Megjithatë, do doja të përqendroheshim te 70 vitet e teatrit profesionist, por do doja përqendroheshim kryesisht ato që mund t'i quajmë periudhat po e quaj vetë më të lavdishme ose të cilat kanë qenë më të suksesshme qoftë me regjizorët edhe me aktorët. Por do të rikthehemi pas një ndërprerje të shkurtër publicitare për të folur për emrat kryesorë të ato që kanë bërë historinë e mirëfillt të teatrit Shkodrës. Nëse dëshiron malet i përqafosh dhe maja të pasqyrohen të ty. Nëse jeona e maleve është melodi për ty dhe shekujt i përkujton si çaste. Nëse je zemërfort dhe guximtar, atëherë duhet të dish se ekziston vetëm Bira Nikshiq. Bira Nikshiq, majat janë në natyrën tonë. Shoqëria tregtare Star Plus SHPK me eksperiencë të suksesshme 15 vjeçare në fushën e ndërtimit dhe hotelerisë ka filluar ndërtimin e një pallati sa bashkëkohor, aq edhe komod 6-4 me një arkitekturë më moderne në të gjithë zonën, të pozicionuar në rrugën e Kunës Shëngjin në vijën e parë, 20 metër distancë nga deti dhe 5 minuta në këmbë nga pedonalja. Përshitja apartamente me sipërfaqe funksionale 1+1, 2+1 dhe 3+1, si dhe vende parkimi për makina me sipërfaqe të ndryshme. Çmimet janë të arsyeshme. Përveç ashensorit, furnizimit me ujë dhe energji elektrike për 24 orë, ofron edhe ambiente, çlodhëse dhe të gjelbruara. Pallati ka një fasadë xhami të një cilësie bashkëkohore që lejon jo vetëm të shijosh pamjen e detit, por është e përshtatshme për çdo stin. Gjithashtu ajo që e bën të veçantë këtë pallat janë materialet, të cilat sillen nga Italia, ku cilësia bën diferencën. Objekti është i pajisur me leje ndërtimi numër 65, datë 8 mars 2019, me të gjithë dokumentet e duhura ligjore, duke ju garantuar juve për investimin. Shitjet kanë filluar. Ju mirëpresim në zyrat tona që ndodhen pranë objektit ku po ndërtohet, si dhe në Shkodër, pranë pallatit Fushaj, tek dollari kati i dytë. Numër kontakti 069 25 56 662 dhe 068 60 79 010. Thank you.
Jemi rikthyer sërish në studio për të folur për 70 vjetorin e teatrit të Mjegjenit, pra trupes profesioniste që kemi cilësuar 70 vite krenari. Pa dyshim kanë qenë njerëzit e kësaj trupe të cilët na japin këtë krenari të ligjshme, Astrid. Ndër aktorët do të thoja më të spikatur, pa dyshim ju thatë kemi pasur edhe skena që kanë qenë masive, por cilët do të vlerësonit si periudha më tepër? Kjo është një pyetje shumë e vështirë, se thash që unë jetoj me ta, domethënë jetoj, sinqerisht jetoj për ditë dhe domethënë më e thon në mënyrë figurative, me ata që lexoj unë i shoftu interpretuar. I rikthej edhe kam pasur edhe fuatin që është fëmijë me lut me tan skenë dhe më i njoh pjesën më të madhe aty. Dhe është e vështirë që të bëj një të përballem këtu të veçoj. Unë domethënë në mënyrë protokollare si u kriju trupa e teatrit profesionist në vitin 1989, ku ka 24 nënor e vitit 1989, që është marrë një vendim i Këshillit të Ministrëve si rezultat i propozimit të komitetit kulturor, ku ka atëherë diçka kështu, propozimi dhe u pa arsyeshme sepse s'kishte se si të ndodhte ndryshe kur kjo atmosferë e kësaj historie ndodh vetëm në Shkodër dhe gjysma e aktorëve, po them gjysma e aktorëve profesionistë të vitit 1945 që krijohet teatri kombëtar janë shkodran dhe ky lulzim këtu s'kishte si të ndodhte ndryshe mos u krijohte teatri i parë profesionist, jo teatri popullor, por teatri i qytetit. Dhe është marrë ky vendim që trupa të jetë me 8 aktorë profesionistë, me 1 regjisor dhe me 15 aktorë gjysëm profesionistë. Pra, i kishin bashkangjitur edhe një armat tjetër, e cilët presupozohet të ishin të gatshëm për me marrë pjesë në çfaqe masive. Dhe regjisori i parë, siç e dinë gjithë, është Andrea Scagnetti, që një periudhë caktohet një periudhë shkurtë edhe si drejtor. Më pëlqen me fillu me vajzat, se ishin vajzat në të kohë të mira, bukura, të guximshme. Si Vittore Nino, mjeshtër e malle. Cesarina Çiftja. Cesarina Çiftja. Dhe kemi aktorët e tjerë si Narik Prallin, Noc Dedën, i cili punoj me një periudhë të shkurt në Shkodër dhe pasaj shkoj në teatrin kombëtar. Ka qenë Adem Kastrati. Adem Kastrati, që është i malli Adem Kastrati, artist i mbrojtur. Paulin Lacaj. Atë dishëm me e lanë për më fund, Paulin Lacaj. Edhe Tef Kroqi. Po. Dhe lista e gjysëm profesioniste fillon, jo qëditërisht, po fillon të realisht me Tinka Thanin, Tinka Kurtin. Gjysë profesionistë. Sepse dje po ata fatin me najtë se rritë të shkojnë provë, dhe unë po ata fatin me najtë rrëth 2 ore sa me Tinka Kurtin dhe me Roza Gjurgjet, në pëlqen mu me e thalë. Sepse tjelë, pashdojnë një Shkodër të njojnë si Roza Gjurgjet, dhe si Roza Gjurgjet. Gjatë bisedave të tyre në kujtumë, për me dosh me të rëgu e të emrat. Dhe Tinka, kur Isola Falpon se Paulin Lacaj, se Isola Fletorën, e cile i ka shenu me një stoik i papam, në më vanë, i ka shenu vazhdimisht në shdo premier ka një fletore, e cile pasiron të gjithë aktivitetin në asaj premiere, e cile mund të kënë vazhdu në repertor, si që keni po alë ju në ka po që faqet e tila që i kalojnë spektatorin me 101.000. Dhe vjen kjo list amatorët, gjysë amatorët, dhe pasaj bashkën gjitën trupës së teatrit, kolos të mlej, si Lizbushati, si Prekl Kuna, më vonë Bepshi Roka, Violeta Sekuj. Violeta Sekuj ishte ajo që i ardi nga një rrëth tjetër, se është bashkëshortja e Paulin Sekujt, dhe e kishte Violeta Pema. Dhe ajo kishte një shkollë 2-vjeçare, por të gjithë këto personazhe nuk ishin në shkollën profesionale, se s'kishte shkollë profesionale në atë kohë.
Po çfarë ishin këto? Ishin njerëz me kulturë, ishin njerëz me gjuhë huaja, ishin njerëz që përballeshin me dramaturgjinë butërore. Dhe më njëherë, pas viteve, në fillim viteve 60, vjen epoka, në fillim të viteve 50, vjen epoka e regjisorit që do të është e mirë që më vjen epoka e Let's Shlokut, e shtrimin po thujse një 10 vjeqar, dhe në këtë periudhë afrohen sa e sa aktorë të tjerë që janë pa fund deri në fillim të viteve 63. Në vitin 63, janë dy aktorë të parë, po e thujmë, më shkollë të mbarueme profesionale, dhe ata janë dy më të mëdhenj, domethënë, që të shmoa janë kalorës, është Serafin Fanku dhe Viktor Bruqeti. Erdi, kush? Erdi Rinia, si që kena dhe sot Rinin, erdi me një frym tjetër, me një shkollim tjetër, duke pas tjetër pas viteve 60, që është epoka e Satoktorovës, dhe ka një bashkangjitje e profesionalizmit. Emra mund të thëmë të pa fund, dhe kam frikë se mund të harrojë dhe thëjnë estetit dhe më dhënë i harrojnë. Janë përmenda Violetën, përmenda Lecin, përmenda Bepin, kena në Rikard Larja, Justina Alia në një periudhë të shkurt, dhe Justi ka luajtur tre role në teatrin e Shkodrës, me trupin e teatrit. Rikardi ka një periudhë të gjatë, po në këtë periudhë vjen, për shembull, unë kam eti habitën, po është që kishte punuar se Leman Dibra në Shkodër, kishte marru shkollën dhe është caktu këtu pra në vitet, një periudhë të shkurt. Dhe pastaj vjen vitet, pas viteve 70, që i afrohen pas Serafinit, afrohen masalaj Tunini, që është po thuj se i njajti brez, kena në fejtë Perenici, Eleskadrin, Donika, Ana, që Donika është ma hershme, Ana Gjini, Shqipe Malej, vinë pra një grumull, një kolektiv të aktorëve të cilët nuk dishin gjua tjetër vetëm me punuun në vleqen e këtyre regjisorëve të mëlej. Dhe periudha e Roza Gjugjës në teatr, sa aktor të tjerë, për shkakun kena Kol Kaftallin, Ramiz Ramen, vjen Agron Dizdari, vjen Enver Hyseni, Shpresa Garuci, Gzim Mesi, janë personazhet të cilët bëjnë pjesë të kjo 19-ja. Dhe pastaj... Emra cilë, ju duke përmendur emra dhe edhe brezat që si kanë pa në skeni, kanë pa për mes kinematografisë, pra një lloj mënyre për dalë të ajo që justifikon dukshëm, atë që thamë më përpara që e gjem atë disa mesajët shikuese që jo vetëm që e ka merituar titullin Deri i Kombit, por ka qenë jo vetëm si atë qëfar ka bërë si teatr në Shkodër, por edhe për qëfar i ka shërby teatrit shqiptarën përgjësi, por edhe kinematografisë shqiptare. Para se marrë në emision, isha me mjeshtin e Malloj Mërbola, dhe e pyta... Rasë kam të kuhë në po. E pyta, dhe më hanë, kur ki dojnë për herë për në skenë? E kishte fshin nga kujtesa, atë që faqen e parë kur ka dojnë, dhe tha, kam dojnë në vitin 1967. Jo, i thamë, ki dojnë 59-ën. Unë thëtë 59-ën, po i thoshtë në 59-ën. Po ki kenë ka që vjetë që kur ki dojnë. Dhe... kenë profesionist. Qenë si një shkollë në vete, pa qenë. Rita dhe një shkollë në vete, dhe të kësë një eksperimentuali ku akënë dhe Rita, dhe vjen një brez tjetër, dhe brezit tjetër është i viteve të dhejtë,
që vjen Rita, Monda, Bardhi, Ina, Brunoja, Monda, të gjithë këta krijojnë domethënë plotësimin e teatrit të lidhëve, lidhëve të vetë si aktor. Ndërkohë që një prej peshave më të mëdha, se thonë normalisht e mbajnë regjizorët. Ju e keni quajtur shkolla regjizorëve të Shkodrës. Patjetër. Një veçori për përgatitjen e librit ka qenë edhe literatura që kam shfrytzuar. Do t'ju them vetëm kaq. Që nga vepra parë për Mysja Lavranjeve që ka fillu teatri Shkodrës, dhe në vitet 90, janë shfrytzuar dhe janë parë me shumë imëci e gjithë literatura çfarë janë shkruar për shfaqet e teatrit me gjeni. Dhe të gjitha këto fusnota, këto referime, unë i kam në liber. Dhe me lejoni të bëj një parakalim të shpejt të regjizorëve dhe të profileve të tyre, sepse me intereson dhe të gjitha këto janë arritje e teatrit. Kjo është arsyeja. Andreas Kanjeti, që ka qenë drejtori i parë, mund t'ju them pa hezitim nga vrojtimet e mia, që ka qenë njeri jashtëzakonisht i kulturuar. Pambarësisht ndikimet e autorëve rus edhe metodikës ruse, por ai ka qenë jo vetëm dramaturg, por ka qenë edhe një shkrimtar. Mund t'ju them që ka lënë një krimtari shumë të pasur, e cila duhet të studiohet dhe duhet botohet. Pas Andreas Kanjetit, që kulmi ti që me dramën Nora, erdi Lec Shllaku. Lec Shllaku është regjizori që zhvendosi raportet e dramaturgjisë vendase me atë huaj dhe i dha përparësi të huajes. Dhe këte është merit e ti. Dhe pasaj merit e ti është se krijoj edhe me emnin e ti teatrin Elbasanit. Njeriu që erdhi në shkollë për kace ishte Esat Oktrova. Me Esat Oktroven fillon dhe merë ngjyra të vërteta të cilësisë së artit. Dramat që vuri ai në skenë, dhe punin që bërej me aktore që ishin të talentuar, që nga Tinka, derë të Bebë Shiroka dhe Paulin Preka, që mos të harojë dhe në kënd tjetër, që janë shumë, që një plejat shumë interesante, i dhanen tonin të atër shqiptar. Jo vetëm të atër shkodran, po të atër shqiptar. Dhe ka një merit madhe e sa të këtërova. Me pas, vjen Serafin Fanko. Me Serafin Fanko, pat një ftyrë tjetër teatri Bigjeni. Elementet e simbolikës, elementet e modernizmit në kuptimin pozitiv të fjalës, shfaqen në raportet të tij me disa drama të Fadilit dhe me drama që shkroi ai vetë. Dhe ai ndërthojza shumë probleme të kanonit i shpirtëzoi bukur në skenën teatrore. Dhe me pas Serafinit vjen si pas mejet Fatbar Smaja. Fatbar Smaja sodi elementin e modernes dhe postmodernes në teatrin me gjeni. Veçanërisht me dramat Vizita a fundit dhe Ishulli i Shitenit të autorit Albert Brahusha. Dhe një vazhdimësi po në profil tjetër, qëfar soli Rita Gjeka në teatrin me gjeni. Nështa, mund të duket pak që di, por unë tani, nga hullumtimit e mija, konstatoj këto gjëra. Jo vetëm si drejtore, por dhe si aktore dhe përshijet e saj. Aje mori dhe vazhdon të marë e regjizor nga Tirana, nga Shkupi, nga Kosova, nga Italia. Dhe si cili regjizor që janë të gjithë të talentuar këto që vinë herë pasherë dhe vend shfaqe, se cili është shkollë me vete. Duke qenë shkollë me vete, generata e re e artistëve që ka ardhë tashti në teatrin me gjeni, përballen
pikrisht me këto shkolla evropiane që sjellin këto regjisor që sigurisht kanë marrë jashtë e njohin mirë ecurin e teatrit evropian dhe domos e sjellin në përgatitjen e këtyre aktorëve që sigurisht I qojnë në hapsira edhe në ecuri të tjera dhe japin jo vetëm dignitetin elementit si aktor, po dhe dignitetin e teatrit me gjeni dhe jo me kot e run teatrit ashti në rrën e kombit. Profesor, më falë, por më hërë e shëf të arsyshme, u përqëndrove të shtyllat kërësore të regjizorëve, Por në periudhën e Serafinit, domethënë, është kontributi I regjisorëve si Elias Kadria, Violeta Sekuj, Domekan arshivisti, domethënë, Domekan Rajdo Tonin Ujka, dhe pastaj edhe e Stefan Çapalikut apo edhe të Meritas Mojes në periudhën e fundit. Edhe Bruno Shllaku. Edhe Bruno Shllaku, I cili domethënë ka vendos disa pjesë në Të kuptova drejt, por du me kënë në... Jo, jo, nuk ka problem, është vërtet kja, por unë u përqenërova të Maja, por Majat formojnë edhe vajrukmanit e tjera. Ok, jam krejt dëkort. Me gjithat, zërën Arita, duke qenë se një prej probleme, ose një prej elementive kryesore, është lidhja me publikun, edhe ajo që farëshohë edhe prej mesajëve të shikuesve të shumë të cilet sonë të nërshë për emisioneve tjera, ku ka pyetje, apo pjesa me malë janë falenderime për atë qëfar teatr I ka dhe në, sidomos ato që kanë ndjekur teatrin deri në fillimin e viteve 90, e kanë pas, më të them, një ndër borimet ushin shpirtëror të këti qyteti. Por, pas viteve 90, teatri ka kaluar një prej periudhave vështira si gjithë shoqëria shqiptare. A mund të quhet sot një tejkalim I asaj krize? Po shpresoj se po. Po shpresoj në punën e përditshme, në përditshmërinë teme, unë kuptoj që nuk jena ma në krizë. Unë du me pa teatrin në të banel të mirë e ma mirë, nuk diskutohet. Me gjitha te, ma tha profesori punën e regjizorave, mu ma duk rruga ma e shpejt për me dalë prej situatet, tërheqja regjizorve të huj. Mirë po Me bëme e pa, ta majmë, ti për kujtove. Janë shkollat në rishë me tanë. Dhe këto, fmi, thamun, aktor të ri, që vinë teatr, dhe përbalen me disa loje shkollasht, njëna ma e mirë se tjetra, njëna ma, janë të nëryshme si shkolla, janë edhe personajët të nëryshme, se janë personajët me emën, me thanë drejten, të fillu për I kushtrim Bekteshi, Dino Mustafiq, Fatos Berisha, Altin Basha, Mikeles Jebadaj, Modesto Kazarin, një austriako, shkolla kretë nëryshme dhe njëra e punë së tyne, imaginojete, është ti me marë pak nga shkolla gjithë të cilit prej këtyne, kur ti nuk e ke pas mundësin me ba të shkolla, se ti ke ba një akademi, ke marë dhe master, gjithmonë me një ata profesora, një I stil, një ma mërbanja, një të stili jemë do t'i indiko, një ata janë profesorat. Imaginojete që ti vjen një regjizor tjetër, që ka ba, për shamull, janë jashtë në zanë si Unkovskit, Kushtrim Bekteshi jashtë në zanë si Unkovskit, që jashtë baba I teatrit balkanik. Ashtë në zanë si ti, jashtë petagog në Shkup, regjizori që ne kena punë në Tartufin. Në më njërë shfar shkollet bjena I. Dhe një marim instinktivisht, nuk ashtë të shkojmë për me grabit për e tjerve. Marim se janë të punu bashk. Të I punu bashk, marim nga shkolla e tyne. Ose Fatosit, që ka marru në Cambridge, nuk e di, në Angli, ka bërë master për aktrim, për regji, për regjizur në Angli. Imagina që të bjen ajt, bjen kreti gjatë tjetër. Dhe fakti është që janë persona që ti e kupton që janë të nërëshën, po janë madhështor njësëj. Nuk di se, ose Dino Mustafiq. Dino Mustafiq, e di në tonë, se kush është, a I bjen kreti një shkollë tjetër. Dhe ti shef Dino Mustafiqin që thu, O Zot, a thu po vjen I herë, se kam banja 2 vjetë, a thu po vjen e kurse besova, e I herë më ku a thonë me ardhe erdi. Mu më dukte se s'ka si me ardhe, adim nga që... Sepse ne, noshta edhe vështirësit e viteve 90, ne na kanë ba me kenë I fije si inferior, mu një inferior. Mu më vjen më në I maras, kur e konstatoj vetin që nuk ashtë drejt me unë një tijlë.
E pak in fërë sa, thu, po vjen të ashtë i dinu, mos ta fesh me punu me ne, sa shumë. A i më kishtë të thanë, pa mu, po mu, thot, ja, ma se s'ka, se si. Dhe më thanë, ty, dy vjetë ty u vu mra, pa të shku me pa që faqet e tia, ty e taku, a ty më thanë prapë, po, unë prapë ty më se besu. Deri që erdhe, a i puni shkollë kretë tjetër. A i na i bani rullet, ne na i qiti për e stomakot. A i flikte për vedi, e na menoshim për vedi. Shkollë kretë tjetër, kretë e nëryshme. Ose Maltin Bashën. Maltin Bashën që punën në një mënyrë urgente, edhe ty të ka ba spektakl, pa kuptu të se ka ba. Prapë shkollë tjetër. Dhe unë po, po i na vedit i herës parit, një shkollë tjetër, di sa shkollë të tjera, e aq ma shumë për këta që i kanë marrë në këtë periullë në zona post-komuniste, janë marrë shkollat, hajtë ma. Ata janë të talentumë, por kanë nevojë për një drejtim. Dhe drejtimi i duhun, momentin e duhun, vendin e duhun, kanë ollë. Unë e kam bëjë instinktivisht me vesh. E kam bëjë për i dashnisë që unë kam për teatrin. Unë ta kem bëjë për vidi, se aktore. Mund të ketë në ollë, nuk kam pse me më huas, nuk më vjen marre. Me e tha një gjatë tjilë. Por ama unë i kam dhënë teatrit, i kam dhënë teatrit 5 shkolla për 3 vjetë. Nuk ka pak. Përveç gjanave tjere që i bajmë, se ne kena tradicionalen me ba estraden, me ba muzikna. I kena në ata, si losin në, s'diskutohen. Por këta shkollat e reja, se e hasi profesori, në bisedre profesorit mora së punë të për me e thanë, këta shkollat e reja nga kanë pasunu. Dhe ty u pasunu, ma ndaj hape fjala e mire, ma ndaj shkohet festivale fitore 2, 3, 4, 5 çmime të njëni, e 2, 3, 4, 5 të tjetëri. Festival mas festivalit vinë, selektorët me zgjall, të ftojnë festival, ne s'kina festival. Mu, me si i bajmë punë në shqiptarë, mu si teatr, nuk duhet asë me mësirë, së mu s'kam festival, mu s'fras në herë. Se kështu ma ata, me që si qoka. Unë kam pas një këtë periullën e tëtorit, që kje festivali Lule Borë që s'kime të zëtë me shku, 4 festivali për javë. Dë i ba me na. U ishin 4, unë mund që me ba edhe 4. Pse do të thoshti? Se më kanë thirë. Sepse janë nërën festivalin që faqja jonë. Më në janë nërën, më në janë nërojnë, në napin qmime, në napin... I fitonin qmimet. Duhet në nërpresë... Po, po, ashtë e drejt, ashtë e drejt. I fitonin qmimet, ashtë e drejt. Në napin qmime, në sensi që vërtet i fitojmë qmime, se nuk shkanë në tjetëri në Ferizaj, ashtë festivali 49. Dhe mërë që faqja ma e mirë në Ferizaj. Dhe përbolli është me... Me Shkupin, me Prishtinën... Përbolli është me teatrë komtare... Nuk kam e në Gjena Kastre në Korqen, nuk... Sa kështo përbolli është, ma e madhe. Edhe zgjell në vetë aktorët për shku, se ishte fjalla me të njëjtën... Se më falë, në raport për shumë me... Trupat e Kosovës, ka diferencë, ajo që... Teatrin Kosova 200 herë ma në Liceioni, më shok. Sepse e di gjithkush. Ju përballesh me teatrin, me teatrin për përballesh me gjiganda, me aktor e me regjisor të jashtëzakonshëm. Aktor zgjodhen vetë, kishim me 23 të tetorit, kishim me shku on Gjino Kastër, on Feriza, i zgjall një vetë ku do të më shku. I kam thënë aktorëve me çfarë se e doshin të dy. Zgjodhen Ferizën. Pse? Sepse është përballja më e madhe. Shku me fitu me atje. Imagjino Gjino Kastër kishim marrë tonë. Desho vështu diçka për çështën e perceptimit, do të thon se ka kalu kjo krizë apo jo. Duhet të qëndrohu te statistikat. Flasim për statistika, në qoftë se do të thon vitin 2016 teatri ishte 6 muaj i mbyllur se ishte në rekonstruksion. Me teatrin e mbyllur janë bërë 7 premiera. Flas premiera, do të thon. Dhe kjo e curi, unë duke majtë statistikat për ditë, numri i spektatorëve, numri i spektatorëve që është aty, është rritë në një me shifra shumë do më thanë se. Galopante, në fakt, galopante. Nuk du me thanë, se jo. Pra e thotë, por du me që du të modestia. Edhe që vinë pra pak, e? Që du me thanë, sepse numri që faqeve në një vit kalenderik, nuk shoftë në një vit ditë punët, me kotë punët, në një vit kalenderik, i kalon numrin e 130-sot, 140-sot, që faqe. E bërë një ditë për e ditë e kalë. Më pak se 3 ditë një shfarë. Mesatare është e 2.5. Slepër. Dhe kjo mesatare e 2.5 të një vit kalenderik, të regon një impenjim, sepse nuk mund bëhen që faqe për ditë, se për më ndrohet që faqe nga që faqe, duhet me bëha prova,
në skenë, se s'mundesh me dalë më shumë, me nërru dekoret edhe të gjithë dhe tjiret, dhe këtu e qoj një punë kolosale rritë. E këtu del puna e teknikës tonë, që është e pakt në numër, por është e jashtëzakonshme. Vetëm një këtë javën e fundit, para të diles që ishte 70 vjetori, festa e 70 vjetorit, ata kanë bërë 5 shfaqje, një në ditë, dhe kanë nërru, përveç arestimentit që na u do të mu ba salë, se na u do të pregatitja për kanë ardhë. Po ka qenë Eldoradoja, Kumarëgjur. Eldoradoja, Austriaku, që faqet tona, qa ishte tjetë më? Unë veç harroj, zika. Dy letë kina pas Kumarëgjur, sepse u ba zëvendësimi një prej personajëve kryesor, dhe më thanë ata, i tesh hiq, i tesh ven, janë prap pak. Pra, dy personajë janë zëvendësu. I kanë rroga shumë vogla. Dy personazhe kërësore undrun të Kumarëgjiu dhe pune e zakonqme për një muaj për me bërë për shtatjen dhe pjesa tjetër e trupës që ishte permanente të Kumarëgjiu duke fillu qysh ma e madhja Zylia Miloti ishin në dispozicion të aktorit të ri i cili po mërë të rolin kërësore dhe kja shumë do me thanë që të një trup të atërore e cila të regon unitet. Dhe kylloj unitetit të një trup të atërore ka një rezultat që quëtë sukses. Ka qenë mbyllja me bukur, sepse kemi te galuar gjdo limit kohor. Ju falenderoj, ishe ndëruar që kishe profesor Gjahit Bushatin, drejtoreshën e teatrit Zojnë Rita Gjeka, po ashtu dhe Zotin Astrid Fani. Falenderit dhe ishte kënaqësi që ju kishen në studio. Ju falenderoj dhe ju të nderuar shikues të Star Plus. Ju kujtoj që kemi emisioni ritransmetohet nesër në orën 13, po ashtu e gjeni edhe në faqen tonë të internetit. Bashkë natën e mirë.